25 dhjetori është një ditë e shenjtë për besimtarët e krishterë, është lindja e Krishtit. Me këtë rast, para ditën e sotme u mbajt në kishën ortodokse të apostull Pavlit dhe Shënastit, mesha e veçantë e Krishtlindjes. Dhjetra besimtarë ishin të pranishëm gjatë zhvillimit të saj, duke respektuar protokollin e sigurisë anti-Covid. Në fund, ata kanë uruar njëri-tjetrin për më shumë paqe dhe harmoni. Krishtlindja është shpresë ndaj në asnjë moment nuk duhet të rreshtim së besuari. Për këtë arsye, edhe urimi i atë spirokostolit në këtë ditë të shenjtë i drejtohet të gjithëve. Gëzuar dhe për shumë vjet Krishtlindjet. Në këto kohë ku e gjithë bota po përballet me pandeminë e koronavirusit, vjen lindja e Krishtit, vjen si një dritë shpresë, vjen si një moment përcaktues për të gjithë neve që duhet t'ia lëmë në dorë Perëndis jetën dhe shpëtimin ton. Gëzuar Krishtlindjet është një shprehje që si vjet merr më kuptim tjetër, si vjet nuk do të festojmë me mënyrën si përfaqësore, me në një shoqëri konsumatore, por si vjet do të festojmë dhe do të përjetojmë thelbin e kësaj feste, që është dashuria, dashuri për njëri tjetrin. Gjithashtu në këtë ditë të madhe, bëjmë një omazh dhe një lutje për shpirtrat të gjithë atyre që ndruan jetë për shkak të pandemisë, si edhe për të gjithë ata që sot vuajnë në për spitale. Lutemi që Zoti t'u dhuroj shërim sa më të shpejt. Motra dhe vëllezër, gëzuar Krishtlindjet, qofshin të bekuara dhe të mbara për të gjithë, dhe viti i ri ardh i begat dhe i bardh, gëzuar dhe për shumë vjet. Pas meshës, besimtarët kanë ndezur qirinj duke respektuar traditën, e cila do të vijojë me drekën tradicionale. Besimtarë të shumë t'i janë drejtuar kishës ortodokse të apostull Pavlit dhe Shënastit gjatë gjithë ditës së sotme në këtë ditë të shenjtë të lindjes së Jezu Krishtit.